Unë mendoj që një lider duhet të jetë një shembull. Njeriu duhet të rrezikojë gjithnjë dhe mbi të gjitha të bëj të ndjek pasionin e tij. Edhe nga ana biznesit është gjithmonë më sfidë të krijosh një gjë në një vend të huaj. Kam krijuar goxha eksperiencë, mund të them në Shqipëri që jemi shumë të mirë dhe profesional, sepse jemi dhe të parët. Punoj edhe për pasionin që unë kam. Nëse mendoni që gjërat po shkojnë keq, keni parasysh që avionet ngrihen kur era fryn në të kundërtën e drejtimit të tyre. Kështu ka thënë Henry Ford. Mendoj që aftësia njerëzore për të kthyer një situatë të disfavorshme në favorin e tyre është një element që e zotërojnë të gjithë liderët e botës moderne. Mirë se vini në Lider të dashur miq, jemi sërish së bashku në një tjetër puntat për të folur për një tjetër histori suksesi, kësaj here të një inovatori, të një sipërmarrësi të ri. Lideri që kemi përzgjedhur për këtë puntatë vjen nga bota e biznesit, e sipërmarrjes, i cili do ndaj me ne eksperiencën e tij në këtë botë. Cilat janë mëkatet e të qenit kreativ në një botë ku teknologjia në fakt po na merr, është cilësuar nga gjithë skeptikët, sikur po merr një pjesë të konsiderueshme të jetës tonë. Por gjithsesi, ai në studion e Lider do të sjellë të gjithë spektrin pozitiv që i përket kësaj fushë, duke përfshirë këtu edhe inovacionin dhe kreativitetin e tij. Kam kënaqësinë absolute të kem pjesë të studios Lider, të cilësuarin si sipërmarrësi më i mirë i vitit 2024, Arbi Bamllari. Arbi, mirë se erdhe. Përshëndetje dhe faleminderit që je në Lider. Si është të jesh, e cilësova dhe pak më parë që ti je përzgjedhur jo rastësisht besoj, si sipërmarrësi i vitit 2024. Si ndihesh? Për këtë çmim që ke marrë ti këtu. Kjo çmimi është, më vjen dhe mua pak si surprizë, unë besoj do të jem një nga sipërmarrësit e vitit 2024. E vlerësojmë shumë modestinë tënde. Megjithatë është kënaqësi që ti je pjesë e grupeve të tilla ose të vlerësohesh edhe nga komuniteti për kontributet që ti sjell në shoqëri, besoj. Për te i modestisë tënde, mua më surprizon fakti që ti je i surprizuar, sepse unë kam përshtypjen që njerëz të tillë që kanë një vizion të qartë edhe që punojnë fort edhe ti jenë një ndër ata, nuk surprizohen as pak sepse është si diçka e manifestuar dhe më pas e arritur, sepse në fund të fundit njerëzit si ty punojnë për pasionin e tyre dhe le të themi çdo arritje është rezultat i punës dhe pasionit që ata bëjnë. Apo jo? Kjo është e vërtet, patjetër, por ambicia jonë nuk është që të jemi sipërmarrësit e vitit kryesisht. Patjetër që ka sipërmarrës që duan të kenë edhe titull ndoshta të tillë, por për mua është më shumë e krijimit të produkteve, të inovacionit, teknologjisë në Shqipëri apo edhe jashtë trojeve, sidomos e dëshmisë tonë të kapaciteteve tona që ne kemi për të prodhuar gjëra në Shqipëri. Dhe për të lënë edhe një jo kujtim, ndoshta nuk është fjala e dur, por të lëmë një gjurmë, dhe ishte fjala e dur, sipërmarrës shqiptar, ndoshta edhe për te kufive tanë. Pra kjo mendoj që do ishte gjëja më... Për të lënë një brand made in Albania, apo jo? Folje pak më parë që ambicia jonë nuk është të jemi sipërmarrësit e vitit 2024 apo e vitit pasardhës 2025, por cila është ambicia jote më e madhe? Kjo që sa po përshkrova pak më parë është pjesë e madhe e saj dhe mendoj që do doja të isha pjesë e krijimit, pra atë që ne kemi nisur në rrugtimin tonë edhe krijimit të dronit të parë shqiptar, si edhe produkteve të tjera që ne duam të sjellim me anë të inovacionit dhe teknologjisë në Shqipëri. Ambicia ideale fare është që kjo të shkojë siç thash për te kufive tanë, pra shembulli më i afërt mund të jenë dronët për shembull Bayraktar që ka krijuar Turqia, që edhe ne sot e kësaj dite i kemi në flotë. Pra ideja është të krijojmë produkte dhe pajisje në Shqipëri, qoftë elektronike, qoftë dronë, qoftë robotike të tjerë. Për shembull, ne jemi marrë me inteligjencë artificiale që para se shumica e popullatës, le të themi, të ishte e njohur ose familiarizuar me ChatGPT ose me Generative AI. Si jemi marrë që në vitin 2018-2019. Do të ndalemi pak më gjatë, sepse nuk dua të ndërpres, sepse do flasim pak më gjatë për dronin e parë shqiptar dhe për mënyrën se si ai është krijuar, por do doja të ndaleshim pak më gjatë tek ty. Ti ke studiuar jashtë Shqipërisë dhe në një pikë zgjodhe që ti të ktheheshe. Të na flasësh pak për veten, pse kjo zgjedhje dhe pse të lësh një botë tjetër ku të gjithë mund ta cilësojnë si bota e ëndrave apo jo? Po.
Kjo le të themi është ajo pyetja pak e famshme shqiptare si çdo emigrant që vjen në Shqipëri që kthehet, pse u ktheve, pse jo atje, pse është më mirë. Unë kam patur fatin e mirë që kam jetuar në Londër, kam studiuar në shkollë atje edhe për universitetin, kam studiuar matematik dhe ideja ishte që le të jemi realist, nuk ishte dëshira fillestare që ndoshta të kthehesha, por dëshira afatmesme, afatgjatë ka qenë gjithsesi që unë të kthehesha në Shqipëri. Dhe kushtet që erdhën në atë kohë, sidomos të pjesën edhe të punës, edhe të përshtatshmërisë, ndoshta edhe në Angli, nuk ma mundësuan dhe unë nuk doja ta humbisja më kohë, le ta themi në një formë të tillë, por të kthehesha edhe të bëja diçka me kohën time. Kështu që vendosa që të kthehem në Tiranë edhe në Shqipëri për të vazhduar ëndrrën. Edhe pse u mora me disa eksperienca të ndryshme puna siç kisha planifikuar dhe jashtë, dhe tashmë rruga besoj që do kishte qenë e njëjtë. Pra rruga e sipërmarrjes mendoj që do kishte qenë e njëjtë. Pse nuk mendove që ta realizosh ose ta marrësh të sfida atje? Apo siç e cilësove edhe në fillim që përtej vizionit apo asaj dëshirës për të sipërmarrjes është misioni që ju keni që të ketë një brand made in Albania? Kjo patjetër që është, por në rang personal ishte që edhe nga ana biznesit, është gjithmonë më sfidë të krijosh një gjë në një vend të huaj. Do doja të cilësoj se ne kam prekur edhe në emisione ose në intervista të tjera që kam patur fatin të jem që jashtë, nëse mund ta përkufizojmë, nuk është fushë me lule. Të gjithë mendojnë që jashtë është më mirë, ka kushte më të mira, por njeriu në fund të ditës do bëj një balancë, një peshore për jetën e tij, ku mund të jetë mirë, ku mund të jetë pak më mirë. Sidomos për në Shqipëri, që mund të ketë për shembull familje, mund të ketë disa kushte që dikush dihet më mirë se një person tjetër për të jetuar. Ndihesh edhe le të themi je edhe më i qetë edhe nga ana afektive, nga ana emocionale për shkak sepse ke njerëzit e tu afër dhe kjo ndoshta ndihmon edhe që të jesh më produktiv me çfarë edhe të jesh më mirë përpara sfidave me të cilat përballet, apo jo. Ke studiuar matematik. Pse matematik dhe si filloi lidhja jote me teknologjinë më pas? Matematika ka qenë, le të themi që ka qenë një pikë e fortë. Një pikë e fortë që unë kam patur që i vogël dhe pse jo të mos ta ndiqja deri në fund. Pasioni im ka qenë teknologjia dhe madje edhe për ta studiuar kam dashur të studioj computer science ose robotics engineering, por dyzimi gjithnjë për punën ose drejtimin që ti do merrja, sidomos për pjesën karrierës ose profesionale, nuk ka qenë 100% i sigurt. Pra, kur je sidomos në Angli dhe një i ri, pa një drejtim, pa një formim karriere siç në Angli ofrohej, për shembull, këto mund të jenë disa avantazhe për shembull që jeton jashtë, ka qenë pak i dëzuar për mua, për shembull, nuk e dija do të punoja në teknologji apo me bankat. Dhe fakti që matematika ti jep mundësinë që ti t'i aplikosh të dyja, është diçka që unë thjesht e vura në avantazhin tim dhe thash unë do zgjedh diçka që jam më mirë se sa diçka tjetër dhe mund ta aplikoj nesër pas nesër me një master apo thjesht në punën ku do shkoj. Me një degë si matematika, shkencat apo inxhinieria, në shumicën e punëve që janë industriale, inxhinierike, profesionale apo dhe në financë apo dhe teknologji ti mund të kontribuosh dhe mund të futesh. Çfarë është arbi në Angli dhe çfarë është arbi në Shqipëri? Në të dyja rastet një individ, do të një pjesëmarrës i shoqërisë dhe në Angli patjetër unë kam qenë në një stad tjetër të jetës time, pra në Angli kam qenë më shumë student edhe i punësuar, besoj se sa siç mund të jem në Shqipëri që tashmë jam edhe një sipërmarrës. Dhe mendoj që ky do ishte përkufizimi më i thjeshtë. Okej. Kështu që në Shqipëri le të themi përtej fazave ti ke edhe një standard tjetër të cilin ose një status social tjetër të cilin ti ndoshta në Angli nuk e ke patur për shkak të moshës, por edhe sepse në vendet e huaja është disi e vështirë që të arrish statusin social që mund të arrish në vendin tënd, apo jo? Absolutisht, kjo është e vërtetë. E ke ndjerë ti këtë pjesë apo ke qenë në një fazë të re ku ti aspiroje që ti arrije këto gjëra me vonë dhe nuk të ka ndikuar kjo? Kam qenë në një fazë që kur merresh me sipërmarrjen, ti nuk e kupton sa shpejt ikën koha dhe ja që angazhuar me punë dhe me gjëra që duhet të ndjekësh, saqë këto gjërat e vogla ndoshta që janë benefite, që edhe një farë statusi social siç po e karakterizojmë, që patjetër në ndonjë moment ndoshta qetësie ose kur ti i vën në perspektivë gjërat e kupton, në shumicën e kohës nuk e ndjen, sepse do duket si një gjë
e përditshme normale, ndoshta dhe këto që ju thoni për pjesën e aksesit për shembull apo kontaktet ndryshme që mund të krijosh në vendin tënd, ndoshta edhe më lehtë. Dhe unë nuk mendoj që është thjesht Shqipëria si vendi jon, por në vende më të vogla zakonisht është pak më arritshme. Arbi, kur morën formë idetë tua? Pra ti gjithmonë ke patur, le të themi, këtë pasionin tënd për teknologjinë, ke studiuar matematikën për të patur edhe një qasje disime racionali për sa i përket tregut të punës, edhe me sa duket e ke vlerësuar si më premtuese për plane afatgjata, por ka një moment, një piknisje, që ti thua, ok, tani është momenti dhe unë duhet të vazhdoj të nis diçka. Po, ka qenë ky moment për ty? Do mundoj ta përmbledh. Pjesa e matematikës është shumë e rëndësishme në sensin që të lejon të modelosh problemat në kokën tënde dhe të japësh një zgjidhje. Në thelb. Domethënë, vlen edhe për jetën. Absolutisht. Kjo është të paktën siç mësonim dhe në shkollën ku kam studiuar, pra në UCL, ka qenë ideja që çdo gjë është e modelueshme, në një formë abstrakte apo jo, pra çdo gjë ka një mënyrë se si ti mund ta perceptosh si një zgjidhje problematike dhe nuk është e thënë që do mbajmë mend x-in y-in të algebrës, sepse as por nga ana konceptuale çdo gjë ka të njëjtën strukturë. Si mund të jepet zgjidhje diçkaje, kjo është ideja e disiplinës dhe edhe një metodologji që ti mund të ndjekësh për të arritur hap pas hapi deri si në zgjidhjen e një problemi, nëse i mban mend. Dhe kjo është domethënë për pjesën e shkollës. Cili ka qenë ekuacioni më i vështirë i jetës tënde? Që ti të është dashur ta zgjedhësh. Jo kaq vetë të vështira. Ekuacionet e vështira ka patur disa, qoftë nga ana profesionale, qoftë nga ana personale, të cilat patjetër kanë dashur zgjidhje. Dhe ndonjëherë zgjidhja është racionale, ndonjëherë është iracionale, por mund të jetë emocionale. Përgjithsisht ti je një person që ndiqesh më shumë ose drejtohesh më shumë nga racionaliteti apo nga iracionaliteti? Mendoj që përgjithsisht nga racionaliteti dhe logjika, por në momentet caktuara si të gjithë ne, kjo na bën njerëzor, pastaj që duhet të marrim edhe vendime emocionale. Elemente të tjerë pastaj, sepse ato përbëjnë edhe dinamikën e vërtet të jetës, janë emocionet ata që japin dinamikë, sepse nëse në çfarë do lloj aspekti jetësor do ishim racional dhe një do bënin dy, atëherë nuk do kishte fare dinamik, do ishte çdo gjë në formë robotike apo jo. Patjetër. Dhe me që folim pak për robotikën edhe pse një koncept tjetër, si mendon, cili është opinioni jot për këto, le të themi, avantazhet e inteligjencës artificiale po facilitojnë proceset tona jetësore, por në një farë mënyre edhe cilësohen si të rrezikshme për shkak sepse shumë punë të shumë njerëzve janë të zëvendësueshme pikërisht nga kjo e fundit, zëra të dubluar dhe shumë elemente të tjerë. Cili është opinioni dhe qëndrimi jot duke qenë se ti je pjesë e teknologjisë? Atëherë, unë ndoshta do ta përmbledh një pyetje që ti ndoshta ke menduar më vonë, si nisi Skytech, kështu nisi. Domethënë një bisedë e tillë. Një bisedë thjesht. Të falenderoj që ma faciliton intervistën. Kështu nisi vërtet në sensin e mirë gjës që në vitin 2020, para se të fillonte fiks ose në momentet që ka qenë duke filluar Covidi. Bisedat të tilla të shpeshta që teknologjia merrte hov, ne ishim me kohë që diskutonim automatizimin, digitalizimin, robotikën dhe gjithmonë ishin dy anë të monedhës, që një anë që po mirë neve na ndihmon shumë, siç mendoj që jam dhe unë pak më i prirur, por është ana tjetër patjetër që duhet të kemi pak kujdes ose një rezervë apo një kontroll mbi këtë teknologji. Dhe kjo anë mund të arrihet me forma të ndryshme. Por mbi të gjitha, si çdo gjë që është krijuar, siç është krijuar edhe bomba atomike, që nuk ka qenë krijimi i saj parsor në mendje, pra ka qenë energjia nukleare në thelb. Çdo gjë mund të marrë një konotacion negativ. Edhe dronët sot e kësaj ditë përdoren edhe në luftë dhe janë përdorur në fakt që në 1926, nëse s'gaboj. Kështu që ideja është që kanë qenë goxha më të avancuara dhe ndonjëherë nëse njeriu ka qëllime jo pozitive, gjithmonë do ta gjejë një mënyrë për t'i përdorur, por ideja është që ne si shoqëri të mundohemi të funksionojmë dhe t'i kontrollojmë në një farë mënyre këtë. Arbia, mund të pyes pse dron? Në gjithë larmishmërinë e aseteve që aseteve teknologjike, mund të krijoheshin, ti zgjodhe një dron. A mund të pyes pse? Pse droni? Patjetër, përveç pasionit që kam për teknologjinë robotikën, kam dhe një pasion për makina dhe makinerit. Dhe një dron është një pajisje shumë e vogël që mendoj që
përkufizon për një moment saktuar të zhvillimit njerëzor, se ku mund të shkojë teknologjia në një pajisje kaq të vogël. Sa komplekse mund të jetë kjo gjë që mund të fluturojë, mund të marrë pamje që njeriu do donte të ishte aty lart që të shihte, por nga njëra anë është aq komplekse me bateri, me kamera, me krah që lejon të fluturojë, të shmangi pengesa, të detektojë, më thash, dhe të gjitha këto që e përbëjnë në thelb këtë pajisje, qoftë ana e programimit, hardware-i etj, e bën të interesante. Pra, një mjet do thoja unë pune, sepse ne i trajtojmë si mjet e pune dronët, nuk i trajtojmë thjesht si një kamera fluturuese, siç e njeh më shumë media. Kjo ishte ajo që e bënte më interesante. Dhe ku do të shkoj, ku është fundi, deri çfarë mund të bëj kjo pajisja, kjo droni, që në thelb vjen nga avionët dhe helikopterët. Do me thënë, ke arritur ti deri diku ndoshta ajo të gjesh fundin, por ti afrohesh të paktën fundit. Jo, fundi ndryshon, fundi është i pafundit. Kjo është një botë, le të themi, infinite si në botën e matematikës dhe kjo është ajo që na shtyllon më shumë. Edhe në të gjitha teknologjitë që ne merremi, sidomos robotika, AI, printime 3D, sipas kompanisë 3D Sky që kemi kompania tjetër, nuk kanë fund sepse ecën shumë shpejt dhe edhe neve që jemi të përditshëm, ka gjëra të reja që dalin përdit. Edhe ti duhet i ndjekësh apo besoj, duhet të kapësh ritmin sepse përndryshe deri diku i afrohemi fundit, por nuk e kapim asnjëherë. Asnjëherë fundin sepse ajo vazhdon edhe ecën përpara dhe progreson me një ritëm të shpejtë apo jo. Po, Arbi ku ndihet më i sigurt në botën e matematikës sepse mund mendoj që janë shumë të ndërlidhura me njëra tjetrën apo në botën e teknologjisë? Do thoja deri në një pikë që e studioja matematikën në botën e matematikës, por unë që kur jam njohur me teknologjinë që i vogël, se i përkas atij brezit që u transformua shumë teknologjia, pra që kur doli interneti, që kur dolin kompjuterat e parë, që kur dolin telefonat e parë, dhe ne kemi qenë ai brezi që në adoleshencë patëm mundësinë që të kishim dhe kompjuterat, kishim dhe rrjetet sociale, kishim dhe telefona me prekje etj, dhe ka qenë pjesë e jetës tonë. Me që na riktheve, Po, jo, kjo është ide. Me që na riktheve pas në kohë, ti e mban mend cili ka qenë kompjuteri yt i parë ose pajisja jote e parë elektronike që të bëri ty të apasionohesh dhe çfarë peti te kjo pajisje dhe si u ndjeve që më pas u shndrua në le të themi në gjithë jetën tënde në ato që ti vendose të merresh? Kompjuteri i parë që ne kemi patur ka qenë një kompjuter që në vitin 1998, për fatin e mirë kemi jetuar në Greqi, i madh ka qenë emigrant në Greqi dhe edhe unë kam jetuar një vit e gjysmë, 2 pas luftës 97-s. Dhe aty kishim një kompjuter i cili ishin nga ato përmasat e mëdhaja si një kuti e madhe që transportoi, por ne arritëm domethënë të bënim ato lojrat e para etj dhe kjo ka lënë një shenjë për pjesën e teknologjisë sidomos. Kjo ka qenë le të themi ajo zanafilla e parë. Zanafilla e parë që ti më pas fillove. Po si ti ishte raporti? Ti çfarë të kuriozonte nga kompjuteri? Sepse për shembull mua që nuk më lidh asgjë ose shumë pak me teknologjinë, unë thjesht e shikoja si diçka që çfarë mund të bëjon që e përdorja. Ti si e pe kompjuter për të kuptuar se me thënë, kjo ishte piknisja e parë. Piknisja e dytë mendoj që për shumë të brezit tim kanë qenë edhe si quhen këto consoles, lojrat elektronike që dolën pas PlayStation e tjerë, të cilat ishin të përbëra nga hardware që ne shpesh na duhet edhe t'i rregullonim vetë, sepse prishej një gjë, prishej një pjesë edhe ne duhet t'i rregullonim. Pra duhet kishit një sens autonomie, sepse më ndryshon po, dhe normalisht nga që ishin gjëra që për atë kohë kushtonin shumë, si çdo gjë e re që del kushton shumë në fillim, më pas i bie vlera, sepse në fund janë plastika, metale dhe pjesë programueshme. Si çdo gjë e re, që tërheq tregun kur është diçka të gjithë kanë ato dëshirë. Nuk mund të kërkonin prindërve në atë kohë që shiko se u prish kjo pajisja dhe tani do të blej një të re. Kështu që do të fillosh të merresh dhe pak vetë, por kjo përtej faktit që mua më të rishte edhe për shembull kompjuterin e parë që unë kam disassembluar dhe krijuar nga fillimi vet, kam qenë diku 14-13 vjeç diçka tjetër. 13 dhe 14 vjeç. Shpidosi çdo gjë. Çfarë të thanë prindrit kur ti e bëre këtë gjë? Asnjë gjë. Jo, kanë qenë gjithmonë okay me këtë pjesën, domethënë shumë suportues që
diçka që mjafton që e hapi tani, të paktën rregulloje vetë. Ndryshe nuk e kompjuter. Menaxhoje vetë, të linin në mënyrë autonome që ti ta zgjidhësh vetë problematikën edhe të kanë instruktuar le të themi disi që në fëmijëri që problematika duhet i zgjidhësh vetë. Patjetër. Edhe ti e shpërbëre kompjuterin, e ndërtove sërish, si u ndjeve pastaj? E ndjeve si pjesë tënde, sikur ti e kishe bërë. Në atë mosh po. Në atë mosh po. Dhe më pas vijoi pasioni yt. Më pas po. Më pas teknologjia ishte pjesë gjithkohon që ne mundoheshim të gjenim jo pasion të reja, pista të reja, industri të reja ku aplikoj, çfarë po ndodhte me AI, me robotikën, siç edhe pjesë e diskutimit që ndodhi. Dhe zanafilat e para kanë qenë rreth viteve 2015-2016 ku unë hodha idetë e para, le të themi, të disa koncepteve që kisha për biznese ose si për marrje të reja. Këto ishin edhe që kur isha në Angli. Mosha jote ato kohë ishte? Unë kam qenë atë rreth të 20-ave, 20-21 vjeç. Por gjithnjë, edhe duke u përfshirë në biznese familjare që i vogël, më ka menduar mendja për të krijuar diçka time. Pra edhe plani im afatgjatë dhe për në Angli dhe kudo, ka qenë që të punoja të merrja sa më shumë eksperiencë, por të kaloja dhe të krijoja diçka time. Dhe rrugës do ta gjeja cila do ishte kjo gjëja e duhur dhe pse dhe si. Por ndodhin çik më shpejt ndoshta se sa e mendoja, pra unë kisha menduar ndoshta rreth 1 ose 2 vite më vonë, por ndonjëherë duhet të kapësh momentin dhe të veprosh mbi atë idenë që ti ke. Dhe ti mendon që momentin të ndekape e zgjodhe edhe vijove më pas. Ka patur një njeri që të ka shtyrë ty drejt ose një suportues, ose ke patur ti një idhull ose dikë? Suportues, po, pjesën e familjes patjetër edhe timat që kam edhe ortak në biznese. Për pjesën e një idhulli, mendoj që është pak fjalë e madhe, por le të themi kemi pasur inspirime. Inspirime, edhe në botën jashtë. Qartë, e kuptoj, po për mendimin tim, mendoj që është e tepërt. Është pak e tepërt. Ti aspiron të bësh idhulli dikujt? Jo. Jo? Mund të jem një shembull i mirë, mund të jem një mentor, mund të jem çfarë gjëra, por idhulli është pak ta idealizosh dikë dhe të jesh eksakt si dikush, nuk e uroj asnjëriu. Mendoj që çdo njeri duhet të jetë unik, dhe ajo është e bukur e çdo njeri që të jetë unik në veten e tij, me të mirat, me të këqijat e tij. Inspirime, patjetër, edhe njerëz pak të çmendur në njerëz si Elon Musku janë inspirime. Sidomos njerë në botën e sotme me politikën, por prandaj them idhull është fjalë e madhe. Për shembull, tek Elon Musk vlerësohet pjesa e gjërave të ndryshme që ai ka arritur. Qoftë makinat elektrike, pra ka arritur disa breakthroughs që shumë të tjerë kanë dashur t'i bëjmë, por nuk i kanë arritur dot. Njësoj siç ishte Steve Jobs, edhe Steve Jobs ka qenë një inspirim i madh. Por unë kam dhe inspirime për shembull pak të çuditshme siç është Christian von Koenigsegg, që është një prodhues makinash në Suedi. Ai ka ndërtuar kompaninë e vet, një inxhinier shumë i zoti, apo siç është Matt Rimac në Kroaci. Pra, ka disa njerëz që ti patjetër, absolutisht. Mirë, do të rikthehemi pas pak për të folur për të tjera pjesë nga jeta jote dhe të tjera detaje si edhe për krijimin e dronit tënd të parë, çdo gjë që ka të bëjë. Është momenti që të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, do të rikthehemi pas pak në studion e Lider.